pas atmosferës së mrekullueshme të krijuar jo vetëm nga stafi i televizionit Skampa, por edhe nga Marshi Radeckit, marr nga nata Gala në teatrin Skampa, do të mbyllim këtu programin ditë e re. Në fakt do doja të falenderoja edhe atë pjesë të stafit, të cilët nuk mundët të ishin pjesë e transmetimit ton. Do doja të falenderoja Andin, Nestin, Endrin, Elidonin dhe Aliun, të cilët kanë qenë pjesë e pandarë e emisionit ton ditë e re, por edhe programeve të tjera të televizionit Skampa. Do doja të falenderoja të gjithë ata të cilët punojnë çdo ditë për të sjellë këtë program me dashurinë më të madhe dhe me energjinë pozitive. Falënderimi i radhës dhe ai më kryesori vazhdon të mbetet për të gjithë ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit Skampa, nëpërmjet valve të radios Alcion apo edhe nëpërmjet elbasannews.tv. Ju falenderoj pafund për të gjithë mbështetjen dhe inkurajimin që më jepni për të qenë një emision jo vetëm për ata që janë të ftuar, por mbi të gjitha për ju që e ndiqni dhe që mendoni se është i vlefshëm dhe që ju sjell pozitivitetin që ne shpresojmë dhe mendojmë se e sjellim. Falënderimi i radhës është për të gjithë ata që kanë qenë këtu në këtë studio çdo mëngjes për të sjellë tek ju atë çka dinë të bëjnë më mirë, në mënyrën më të mirë të mundshme, sjell me energjinë dhe pozitivitetin. Sigurisht që me këtë program të sotëm nuk është se kemi bërë ndonjë gjë të madhe, por kemi bërë gjëra të vogla me dashuri të madhe, ashtu sikurse thotë madhja Nën Tereza. Nëse çdo ditë të ndiqnim këtë këshill, absolutisht që çdo vit do të ishte i bekuar. Në fund të fundit, një vit i ri është një mundësi për të shijuar 365 ditë të reja. Mundoni të gjitha këto ditë që shfrytëzoni aq sa nuk do të mundeni të keni më pendesa. Një ditë vjen edhe ikën. Atëherë, na mbetet vetëm ta shfrytëzojmë atë, ta jetojmë dhe të mos mendojmë për nesër. E sotmja është ajo që duhet shijuar më së shumti. Ne jetojmë tani, në këtë çast. Gëzuar, vit të mbar, mbi të gjitha, shëndet dhe dashuri.